Personat të pa identifikuar ende nga organet e policisë kanë grabitur dje në ortenatës Rosa që ndodhe në liqenin e parkut Rinia. Fatmirësisht, sipas drejtuesve të ndërmarrjes së shërbimeve publike, pasi roja ka ndjerë zhurmën, ka mundur të shpëtojë nga duart e grabitësve pjesën më të madhe të tyre. Ky veprim i shëmtuar as pak qytetar është dënuar nga frekuentueset e rregullt të parkut, të cilët kërkojnë gjetjen dhe ndëshkimin e personave përgjegjës. Është bukurie e madhe këtu, çish kjo? Zis se ç'bën, çfarë të vjedhin? Bëjmë ti gjejnë ata persona pa do ti gjejnë? Duhet i gjejnë me patjetër. Parku është shumë i bukur, i mirë, kënaqemi kur vim këtu dhe fëmijë dhe neve. Kjo është më thënë. Ja më e poshtër, se këtu mlisin tër kalamajt fëmia. Yeah. Dhe merin kokoshkat, ja hikin gojës ata, ja ju hitin atyre. Kënaqë. Kënaqësia më e madhe. Rosat e zbukuron shumë parkun. Kjo është një gjë shumë tuar. Të vjesh rosat çaka. Pasuri është ajo. Liqenit artificial në parkun Rinia, këtë vit ju shtuan banorët e rinj që ishin shpendët ujor, duke rritur interesin e frekuentuesve të parkut dhe kryesisht fëmijëve të shumtë që zotit kujdesen për shpendët.